18. 18. 18. 18. House cleaning. Pastrim shtëpie. Pastrim shtëpie. Pastrim shtëpie. Today is Saturday. Sot është e shtunë. Sot është e shtunë. Sot është e shtunë. We have time today. Sot kemi kohë. Sot kemi kohë. Sot kemi kohë. We are cleaning the apartment today. Sot pastrojmë shtëpinë. Sot pastrojmë shtëpinë. Sot pastrojmë shtëpinë. I'm cleaning the bathroom. Unë pastroj banjon. Unë pastroj banjon. Unë pastroj banjon. My husband is washing the car. Burri im lan makinën. Burri im lan makinën. Burri im lan makinën. The children are cleaning the bicycles. Fëmijët lajnë biçikletat. Fëmijët lajnë biçikletat. Fëmijët lajnë biçikletët. Grandma is watering the flowers. Gjyshja ujt lulet. Gjyshja ujit lulet. Gjyshja ujit lulet. The children are cleaning up the children's room. Fëmijët pastrojnë dhomën. Fëmijët pastrojnë dhomën. Fëmijët pastrojnë dhomën. My husband is tidying up his desk. Burri im pastron tavolinën e shkrimit. Burri im pastron tavolinën e shkrimit. Burri im pastron tavolinën e shkrimit. I'm putting the laundry in the washing machine. Fus rrobat në lavatriçe. Fus rrobat në lavatriçe. Fus rrobat në lavatriçe. I am hanging up the laundry. Var rrobat. Var rrobat. Var rrobat. I am ironing the clothes. Hekuros rrobat. Hekuros rrobat. Hekuros rrobat. The windows are dirty. Dritarët janë të pista. Dritaret janë të pista. Dritarët janë të pista. The floor is dirty. Dyshemeja është e pistë. Dyshemeja është e pistë. Dyshemeja është e pistë. The dishes are dirty. Enët janë të palara. Enët janë të palara. Enët janë të palara. Who washes the windows? Kush i lan dritaret? Kush i lan dritaret? Kush i lan dritaret? Who does the vacuuming? Kush e merr pluhurin? Kush e merr pluhurin? Kush e merr pluhurin? Who does the dishes? Kush i lan enët? Kush i lan enët? Kush i lan enët?